Biznesmeni Rezar Taçi ka kaluar më së 70 pika të shitjes së karburantit në mbar vendin gjatë muajit gusht në pronësi të Jürgen Selfos. Bodyguardi të tij 27 vjeçar, i cili u arrestua bashkë me Taçin pas keqtrajtimit të gazetarit me robaze. Rezar Taçi duket se ka gjetur një mënyrë të sofistikuar për të siguruar pjesëmarrjen e tij të mëtejshme në tregun e shitjes së karburanteve në vend. Ndonse në kontratën e shitjes së aksioneve që kishte tek Armo, ka pranuar që për 5 vjet të tërhiqet. Së bashku me motrën e tij Anika, nga çdo aktivitet që ka lidhje me hidrokarburet. Por pak ditë para se të nënshkruante kontratën e shitjes aksioneve të Armos, Taçi ka kaluar në pronësi mbi 70 pika karburantësh të shpërndara në të gjitha rrethet e vendit, njeriu të tij të besuar, Jürgen Selfo, bodyguard i tij. Kjo vjet re në regjistrimet e kryera në QKR. Më datë 6 gusht 2013, Taçi ka nënshkruar kontratën e shitjes së pjesës së tij tek rafineria e naftës, ndërsa më 7 gusht 24 orë më pas QKR-ja ka regjistruar shtimin e mbi 70 adresave të reja të biznesit. Pika shitjeje me pakisë të karburantit nga kompania Quid në pronësi 100% të Taçit, tek Quarta në pronësi 100% të Jürgen Selfos. Ky veprim është bërë referuar kontratës së shitjes së këtyre objekteve përfunduar më 2 gusht 2013, kur Taçi kishte përfunduar praktikisht bisedimet për shitjen e armës.